Duke parë gjendjen e rëndë të shumë familjeve kosovare dhe të qytetit të Prizrenit, sot janë ndihmuar 100 familje në Prizren me nga një paku ushqimore ku vlera e këtyre pakove kishte lartësinë prej 55 eurosh. Në ndarën e këtyre ndihmave prezantoi edhe Sherife Balaj, drejtoreshe e mirëqenies në komunën e Prizren, duke falendëruar iniciativën e shoqatës Jetimet e Ballkanit për faktin se sot u ndan 100 paku ushqimore. Dhe shprehni një falendrim të veçantë sot me 100 paku ushqimore me detergjent, po shpërndahen për 100 familje skamnore të komunës së Prizrenit dhe jemi shumë falendërues ndaj kësaj OJC-je dhe besoj që çdo herë do ta gjojnë derën e hapur në komunën e Prizrenit dhe do të kenë përkrahje edhe për institucioneve tona. Po patjetër, ne si institucion kemi bashkëveprojmë mënyrë të shumë të mirë me OJC-t dhe me organizatat që veprojnë në Prizren dhe i kisha sugjeruar që edhe ato të jenë më afër për shërbimet që i ofrojnë ndaj qytetarëve, sidomos ndaj qytetarëve të Prizrenit, të marrin iniciativa të tilla. Derisa falënderimet për donatorët e jashtëm, të cilët janë të shumtë, ka falendëruar Halit Kastrati, kryetari kësaj shoqate, i cili tha se ata me kontributin e tyre po ndihmojnë këto familje. E di se me këto ndihma nuk mund të bëhet zgjidhja fatgjate për së paku, por një kohë të shkurtër të keni zgjidhje, janë këto ndihma ka pohuar ai. Atëherë sot përfitojnë 100 familje nevojtare, janë 100 paku. Vlera një paku është 55 euro për një familje, pra gjithse janë 100 familje. Ja vlen me theksu donator, janë disa mërgjimtar tanë. Kem parasysh se na me një pako e dim që suni krymë halë gjdo nevojtari, po të pakëtën jemi krenarë se ja letësojmë për një periud sa do e shkurë që ofta jo. Ne lusim Zotin që të ketë nevojtarë më pak, situata sociale e popullatës sonë përmirësot, por ja që jemi që shjemi, apelojmë të gjdo bëmirës që të na përkra dhe t'ju dalim në ndim më shumë nevojtarëve ka do qenë. Numri familjeve në nevojë në Kosovë dhe në qytetin e Prizrenit është edhe më i madh, por falë angazhimit të shumë shoqatave, ato po ndahen në ndihma të shumta dhe po ndihmojnë sa të pak me ndihma solide.